Mirëmbrëma, natyrisht situata politike është ajo që tërheq, pambarësisht se ka rënë intensiteti, duket sikur rithemelimi, foltoria ka rënë në qetësim, dhënien e kryesimit të dy komisioneve, komisionat të cilat në fakt një i timsit edhe tjetëri është i koncensioneve në mjekësi, po që janë koncensione që janë ose duke mbaruar ose mbarojnë për një vit. Gjithsesi opozita e ka shfrytzuar këtë për të rikthyer në parlament, ndërkohë që një pjesë hedhin edhe insinuata ose aludime, sikur Edi Rama ka rënë kompromis me Sali Berishën. Ca të tjerë thonë që e kanë ngopur me lugë zbrazur. I ka dhënë thjesht një shkak, i ka dhënë, le themi, një arsye që më për mos anëzirë të turpëruar dhe që të rifutet në parlament. Në fakt, kauza që kanë u shqit për shumë pak, vetëm për kryesimin e dy komisione parlamentare, kur dihet që në përgjithësi komisione parlamentare nuk është se bindojnë gjithë male. Gjithsesi, për diskutuar edhe kësaj teme, unë kam tëftuar sot në Skype opinionistin Ilir Demalia. Demalia, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Atëhere, besoj i ke ndjekur zhvillimet në Shqipëri. Si e shikon ti në optikën tënde këtë qasje, këtë futje në parlament, i bëri një lloj, le themi, falje Rama, ishte një lloj gjunau që na merrni këto dy komisione, po të justifikojni për para atyre të poshtë balkonit, apo ishte një kompromis që e godet Ramën? Unë nuk mendoj që ka kompromis këtu. Këta janë, unë nuk mendoj që Rama ka bërë kompromis për të falë Berishën dhe për të kthyer Berishën në parlament, sepse në radhë parë kjo do të ishte një gjë fare, domethënë, skandaloze, do të jepte një grusht, po thuj për ta hudhë për tokë SPAK-un, sepse domethënë që të hynë parlament duhet ta liroj SPAK-un një herë, do të jetë. Pa u kryer ky proces që do të jetë gjyqi, që do të jetë një kohë gjatë, kjo nuk mund të ndodhë. Por unë mendoj që Rama këta i tërhek zvarr dhe në momentin që i ka lodh, pastaj i jep diçka. Siç e dha tash, dy komisione fare të papërfillshme dhe ne e dimë të gjithë se çka ndodhi me historinë e komisioneve parlamentare në Shqipëri. Donë çfarë rezultati kanë dhënë? Ti i di më mirë, ti që je vetë jesë e qeverisë, njërë një qarës, kanë dhënë rezultat komisionet parlamentare për 30 vjetë? Zero. Absolutisht, ja. Zero. Pra, kjo është taman për të mbushur vetën këto me një lukë bësh, dhe... Shiko, se ti e njëf, Demalia, ti e njëf Ramën, po talet Ramën me këta? Ramat a shif po talet e në mënyrën më cinike, dhe këto e meritojnë talin e Ramës. Në në Rama, po talet duke i shpërfil, duke i bëjt si lypsar, dhe në fund i thot, pa me i do një komisionet, merë. Qdo bëjnë ato dy komisionet? Pra, agenda e tyre të regon qartë që nuk është edhe vetë gjithë levizja, gjithë kjo konfrontimi PD-s për dy vjetë një luftë, do më thonë, me njërës pa asë një loj kodi moral politik. Pa asë një loj, unë e kuptoj që politika është dhe pragmatizm, po ka një parim, ka një princip se leviz nga këtu. Por këto, mërë zotëri, kapi me rrallë. Qa nuk kanë thënë duke fillu me atë specin e gogozhares, Gjekmarkaj, vazhdo me bardhën, vazhdo me tjetën, me Salinjasin, me shkop bejsbolli. Këto qas kanë thënë për Berishën, nuk mund bëhet politik, ne nuk dalim kundër Amerikës, Berisha është i sankcionuar nga Amerika, dhe në moment që e panë, që balanca shkoj nga krau i Berishës, nga krau Berishës, këta lëvizën as për princip, sepse nuk ndryshoj Berisha, nuk ndryshoj vendimi shteteve të bashkuara, nuk ndryshoj as i gjë, po lëvizën sepse këta kanë halin për të marrë $4000 për në zgjedhjet e ardhshme që të futen lizotri, ky është gjithë halli tyre, dhe këta vete kanë të qartë, dhe më thënë, fare të qartë që këta nuk vinë pushtet në 2025, me gjithë skandalet që ka kjo qeveri.
me gjithë problemin e korrupsionit që ka kjo qeveri, me gjithë performancën që ka kjo qeveri, këta nuk vinë do të pushtet se këta janë bërë zhele, kur thojte ajo të pasë. Shiko, Gjekmarka i thoshte që tashmë opozita është e bashkuar dhe i ka numrat, thoshte. E dëgjova. Më mirë më hila, ta lejë një minutë, ti më ti e një qytetari thjesht, dhe ndjek një politikë, sa i besushëm është i gjithë këtë kontingent këty? Se Rama, pakën, dhe qeveria ti ka një qëndrim, nuk ndryshon, ta jemi ne, do të riparojmë vetën, as nuk thotë që jemi engjë, kush të arrestohet, thotë, le të shkoj ke vëndi, edhe me të drejtë, ta që unë nuk jam qenstanin, e dhe të ta imaginonë që a gjendje kanë ardhë ta, sa që i bëjnë kaos ambrozje. Po është turf në dhe për media. Pa, ku shë vërgjë në majo media e familjes. Okej, okay, do flasim edhe për media, po unë dua më tepër... Po media është në të njëjtën nivel me politikën. Okej, po dua të analizoj njëherë panoramën politikët, tia. Kjo është më panorama politike, nuk kanë besim më këto më dhe, si qytetari thjesht, një qytetari thjesht, dhe më dhënë, që ndodhë ajo, që më ndodhë në Amerikë. Ore, më falë, Demalia, më thuaj vedhëm një opinion. Do me thënë, këto komisione, këta i morën se u talë Rama, apo se ju imponuan Ramës? Jo, Rama e ka lujtë këtë lojtë ka kohë, dhe më dhe i godet, dhe pasaj fapja lirë pak litarin, si në boks, që të futën lojtë prapë, për i ka lojtë ashtë keqë, sa që të qaj, mërë ti je meresh me politikë, ke qenë pjesë e administratës, njërën tjetër, ke ka i gjithë. Ti në opinionin të atë për të pysun të ashtë, me gjithë në pysun të ashtë. Mua më duket, do me thënë, i ngopë me lukë bosh, por njëkosisht edhe i bën pis kauzat e tyre, sepse ata dolen për kauzat që janë më intransigentët, se Luli është i shitur, po neve jemi ndryshe. Ato thanë njëherë, në asë një mënyrë zgjedhje me Edi Rama. Ato thanë mosbindje civile. Ato thanë revolucion. Ata thanë iknojnë serenat Madalenës për notë ke balkoni. Ke rruga Elpidhja. A të ashtë që ti thush, rruga shpresës, që i thënë greqisë me greqët, janë të, vetëm atë që i kanë bërë këto, atë që i kanë bërë këto kjo parti, unë për vete, kjo nuk jam socialist, asë kam qenë, asë jam asë një parti. Unë nuk ja falë për jetë këty në atë që i bënë këto me kryetarën e bashkisë i majës, me edhe, se ka e në, me atë plerë. Beleri. E kupto, vetëm atë këto do më thënë, këta kanë hu gjdo loj besimi, gjdo loj integriteti, në një koqë një qenë parti, sovraniste, nacionaliste, kontariste, e djathë, të s'kanë asë një principë. Këta janë disa palaco, pastaj më palaco janë ato që rrinë poshtë balkonit, që presin revolucionin, presin në të bindjen civile, dhe ja këto banë mërveshje, ullën parlament si kur s'kishe në dhe si gjë, më që rezultatim, fundë, ore, u jam dakord, kjo sa rrinë rezultat jam dakord. Qëfar rezultati arritën këto me 3 muja, 4 muja sa u bëjë që ishë ndizni flakadanët në parlament?